A të spat debat, a të spat për lëme. A të spat veç debat së ka. Debat s'ka. Jo debat s'ka, a të kjo për lëme. Fort. Shko edhe në... Aj, se e kena ngu të kesh që akumën të full me Lindën. Dhe më dhënë, unë kom kesh të në kohën, që e shë në gjendje, që shë nërvëzoj ke Lindën. Edhe dhe deri një moment, kër e tha, kisha pi do me stës, ta. Edhe që aty, aje bu një bërlo krejtë. Se edhe ajo ro, kesh nivell edhe Linda, ja futi këtë. Dytë ka në fëndu. Po, dytë. Po tani Gania, unë mene që Gania në të farë për lomje, ja, nuk i thua dikoj na shapi do me stës. Ke pak manal, deri kër e tha, kisha pi do me stës. E fitoj me Lindën debatën. Deri në që aty, tani e fuciti kështu e, bu një bërlo krejtë. Ja kisha pi do me konë si ti ta kisha pi do me stas. Do kisha më të vetën. Po, që ashtë të ta kisha pi do. Do më të që le familje, le të gjë, dhe shko me nëmëri. Aj, për që këtë të thonë së tane, po shumë se. Unë bëllë, di që laj vetë i ropë shumë. Tani, a u emocionove për shkak. Doli. Naje, sa që shke tripe, atë s'ko qa me më të nësë mu. Po të të tani dikur tani që atër se kontrolove notën. Tani, që i të thonë diqka mirë, që i të mytë dikam debat, ama shkën pjesë ofendimit. Amo, atë ke keq. Dhe menej që ja keni poshë i rëndët. Të lutem kontrolojë mikrofonin. Edhe aj, edhe te, nëse veç i keni rezë autobusat që ta është dëni me këshyrë me në rrugë pak tripin se këtë që keni bugjit. Kur dukë mi athoni, edhe se së në mund, për qëta është rrallë të shohë, dukë mi athoni, qekë, e se në më sune kontrolojë në fjallin. Po veç kja shumë në ollë. Suko në ollë, suko në ofendim asë një moment atë. Që ose ku më ofendohën, dhe shka të këmë e shumë. Ja, së dhëmë për Njësë rallu të shohë, te këtën debotin para 50 vjetë dhe i thu edhe aj dhe te. Jo para 50 vjetë, moment. Para 2 ditë, par prom, prom jo par prom, më ka përshti grunë 3 herë të. Gania. Më së kom një, edhe asim të shfajcu. Ajo është sa një ullë. Më thonë, më së shte. Prom, babgjyshin e tina që kom përmen. E di që kom përmen babgjyshin. Tha, u qupi i krevetit, tha, për të përmena. Tha, shonë, mëj me të përmena, antarë të familjes, po s'ja përmena. Po, mëj. Po, rranë kome t'i përmena, tha. Po, rranë kome t'i përmena, po s'ja përmena. Aja përmeni, ta njëntarë, mëna s'ja përmeni, është problemi jene. Edhe, aj i ka shti sanet të jashtit mrena. Edhe, i spjeguva shumë mirën për qa. Se para nejes, aj i filloj më nga su. Kërkom falen, do Ndoshë mësë me të aprish në e, kërkëm falë. Kërkëshë. Për shkak që... Ti në debate që këna posë për lani, sa vëtëm për gjësi. Edhe tire viktim? Sra është viktim, unë keshë emocionalisht keshë vetë. Po, unë të poshë, po qa ke pulë që aty se këmë pritë piteje. Unë e këmë pulë me banur tjirë që të shë si lejtar të furë të mrena. A dëmë publiko asë dëna që është tripe atje, në skina këtu mikëshyr. Po që aty së më ke do këti mirë. Oke, të është që është normal, perspektiva jote së së përzitë. Po që se jena në rallë të shofë, të duhet me kalzu venin se cilje të banon, që se eronon situatët, eronon banorin tjetër edhe i prejket, do më në e thash edhe për akuzat edhe për shpifjet që ka po për mu, ashtë të për mu, dhe të më shku në bashkë, dhe të më shku në polici. Okej, që kjo pjesë, dhe që kjo pjesë, okej. Edhe për babgjyshën të aspikova. Jo për babgjyshën, kur tani të puna më mbledhë, burat këna më mbledhë. Po, që se më mbledhë, dhe të mbledhë burat edhe me kalzu realitetin, me kalzu të vërtetin, që fëse ti ki di shka të dyshim. Ka ona jem, dhe të me kalzu të vërtetin, kush qysh tek qa u bo. Sove zdi këtë pjesë ku gjohisht e ke shpik të. E ke bo një rren për me dollë viktime jem. E ke bo rrenën e dytë të për më kërcënën me kode Siciliano që ato do me thonë kërse kësha një. Ajo kënë që shanë rokë që ka thonë kode Siciliano. E dhe nga përmeni e kalzova dhe njëret. I kënë kalzova dhe ati. E dhe. Normal që në bëna nervës, ku ke poti mësë bëna nervës. A, po së zëtë isha bo, të ashtu të tërsan. Jo, unë ja ka... E more ti shumë kesh. Ja, ta shqyshe shë publiko atë, unë nuk e di, po unë në shëtë cilin njerëz jena këtë, mujna më bo nervës, mujna me kajt, mujna se është realit të shumë. Nuk kam mask të, mask, me qit. One nuk bona nervës, linjere që debatojnë, nuk bona nervës që përlohën këtë, bona nervës kër prejkë në sanë që zbënë më prejkë. Po, po në momenti që u bërë nervës, se edhe ato që... Asni familje. Te implikojnë ty? Jo, unë se kom përmena familjes, asë kom përmena familje tine, aje ka përmena grunë. Amir,
të duke arës... Edhe e këm ka akuzu, edhe normal që bona nervoz, kur do me afrish qefi njerët vlogjë do fest, ku mësë okay. më bona nervoz. Edhe me prish, do me thonë qysh i ka thonë që i kësë para meje. Se mësë qysh mësë qysh mëne mësë më bona njerët nervoz, lindë. Kur e shenë njerët që gjdo nej eskalion edhe ofendon, edhe akuzon... Tani ti mbrojt e lindën aty, apo mbrojt e vetën? Jo, në mbrojt e vetën atë aspekt, po të nejësit kërë nuk mora vesh për lindën, do me thonë, është për mu bo nervoz. Mbrojt e lindën, po, e kuptoj. është për mu bo nervoz. Për mu. Mbrojt e lindën kështu si lojtare, apo si njeri? Jo, si njeri. Ah, okay. Si njeri mbrojt, ose me lindën në mas shumë të përlana që të ditë në shpe. Debatojnë për këtë pjesë në mas shumë të, po nuk ka nevoj me thonë shko, kure dëmë për rëfim. Nuk ka nevoj me thonë shko me të vetën. Sa shumë erona e pjesë. Unë mendoj që ashtu tash, sepse për vetëm unë. Unë i thash atij sot ditën. Ai tham ka thon mua këne ja ne po s'më intereson çai kanë thon ata s'u sikom një, çka kam një folje. Ajo ça ça bune gania për mua kit ça ça më ne çe bune me çellën ça ditën te. Gania e po çu jam unë shkova me flas, shkova me fol me ganin hiç. Shkova me flas, gania ka një stil që vjen le te krevetë, nuk fol, nuk thot kur jo gania fol pa lidhje. Sans thot. Veç fjalçia pe gojë çet. Edhe ajo pjesë bën nervoz. Se na njerëzin atë. Kit njerëz bëhet nervoz. Kit njerëz bëhet bën nervoz. Po pas të duk që u bëre më të e përse që duhet. Po tash, duk në tash... Nga që the dhe fjallet, a kuta. Po normal që ja tho fjallet, për pëse më smja thona e. Qështë më smja thonë fjallet. Jo, është mua bet burra, është do e bëm janë, do flasë. Normal është ajo pjesë. Se ja kanë thonë edhe ata jashtë. Ja kanë thonë atë ditë. Kërë akuzon të kanë të më për masë. Ma smirë është mu qartësu që ka ndodhë që atje. Edhe me elën me. Edhe me krymë o sfarë. Pa dhe o, më bërë bursës ka ndodhë aty. Po jo, më të këshë, më në halëzu. Më në halëzu, më vlo. Së prolla ko ganija. E po nëse ko prolla, mire ko njëri. Dhe djem policia se ja ka qitë. A, i ganija ko vish prolla, ajo dhirë. E po. Ajo dhirë, a e mire ko vish prolla. Jina në televizion, nështë nami mërë një letë, për në qëfë se kësha akuzun, di kanë qështu, për me unë, isha një shumë fajtor, në këtë pjesën kërë e kësha akuzu dikant që ti, në këtë kësu jashtë, familjarë ju të, do me thoni ka shtë i kitë familjarë të me këtë pjesë, familjarë ju të, shëshnija ju të, vene që atë, që jo në hape që ti vene, do me thoni këtë mi ka shtë senet edhe pra më bëjke pëse përma qëtë biznisi për para, se ti ke akuzu që të, ti ke prej kësha të, të shte e për mene, edhe pra, a i veç për qatë qëllë e marë, veç më qitë mu se më kapon që shumë emocionalisht, edhe më qitë pitantit. Edhe ka arrit me shqit për toktit. Po, ka qit, po. Edhe kera o nivel tina. Edhe fjallë që i ke full, si në kontë mira. Jo, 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 dhënja ka zu venë, se cilët njëri këtë zonë. Po, burë, vësë këmë botë, ja u ka zu venë, se po qashtu ju me të të lofe. Nga një e me retën që asim njëri, qashtu qysh, qysh të atë të një thonë nga njësë, për një ka zu për me marë vesh njëri. Ta shë a i hen kry, a se hen kry, a i letë vazhdo. Se jenë në krybë. Po letë vazhdojnë më në me për me atë pjesë, letë vazhdojnë. Letë vazhdojnë me atë pjesë, që sërë se ka qenë zonën. Së së marë me atë pjesë, heqë. Se dy një ka të zuve e njëre. Po jo, sot pa të peqë tu, që ka në zetë? Po jo, po së patë pjesë, nga të pjesën e pramë, që përse do falë e po. Ma e vishë kodë, do më thona e... Nuk prejk mua anë i nuk prejk mua i njerë zjash, nuk i prejk, se kur se ku më përmenu na, a i keti ka përmenu.